Po që agim, slogan i feja e shqiptare të shqiptari, one me dhe se është këtë shkuptu. Se qëlimi nuk ka qenë se feja në atë kuptimin Asht. të definicionet të religionet, po ka qenë se nëse cilin nga ne, qëfar do feje që jemi, duhet të përpi që jemi të të ndihmojmë që popullë shqiptar të shkojë për parë. Kjo është ka e feja që dhe. Kjo fjale e pashko vasës, vasopashës, se... <laughs> ka dhe që thënë se e emri ti është vasë so pashë. A i fërë qenë shqiptarë a ma që jo, danë? Jo, ka qenë shqiptarë ortodoksë. Krishterë. I emruar si vali e Liban, nga po, përëndërja Ismanë. Në, në, në shekullin 19 dhe në shekullin 20, zetë, më thënë, në kone e formimit të kombeve, më thënë, kur këta rilindazit rilinda se si shqiptar janë përpjek, sikur se edhe popujt e tjerë për rreth, mm. dikush më herë, dikush pak më vonë, që kanë, më thon, janë mundu që, më thon, të ndikojnë në në konsolidimin e shteteve kombe, edhe në konsolidimin e kombit në përgjithësi. Ka pas fri, fri gra, më thon, këtë që e kam lexuar se normal duhet të shikohet në çfarë konteksti e ka thon Vaso Pasha, në çfarë konteksti e ka thon fjalë shqiptare e shqiptaria. Edhe me të vërtetë është e ke kuptuar për, për arsyesë se a shqiptarët ortodoks ka pas rrezik që të asimilohen në grek dhe në ser ose malazes. Edhe tash ai ka thonë se ne vetë duhet të na bashkojmë kombi, ai këtë ka pas. Jo se shqiptari do ta adhurojë Zotin në te, në në tempujt e, do thonë, religjioze shqiptarisht, shqiptarisht do ta adhurojë Zotin me shqiptari. Do të thotë nuk nuk është e mundshme se ne nuk kemi në kod diçka, nuk, nuk ekziston diçka një lutje e shqiptarizmit të fesë së shqiptarit shqiptar. Ai ka pas për qëllim se që ne duhet na bashkojë. Pa marr parasysh, a jemi muslimanë, a jemi ortodoksë, a jemi katolikë, se ne jemi një popull që me të vërtetë më shumë jemi Mirë po, kemi edhe e ka qenë realiteti atë se janë formuar shtetet kombëtare, shtetet shtetet në atë periudhë janë nacionale që i quajnë Edhe është dorë se kanë formuar shtetin e tyre, no, serbët kanë formuar shtetin e tyre dhe shqiptarët normal intelektual shpërblimtarëve të këtij populli, kanë dashur me thonë se Josef, Josef ka një religion po, me emrin që shqiptaria. Kjo është Shqiptari. kjo është domethënë është e ngjashme me atë kundërshtimi i Islamit me identiteti fetar me identitetin etnik. Domethënë po. është e një nxjerrt nga konteksti, edhe kur dalin da, me thonë drejtën da, do shtë të qëtë ka shtetin shqiptarëve. Pretendojnë se janë intelektuar, ja, feja ima shqiptaria. Ti nuk e di që je po, po, si pa... po, ka jetë të folë, po është zotë, nuk e di që ka jetë të thonë, po qëfar kontekste e ka thonë pas o vashë. Qëfar besimet të përbashkë këta ka <laughs> që <qe> e shqiptaria <laughs> si fejë? Cilë është libri, po. Cilë është libri ku këthehet, qëfar Çka është kjo e bën fe? Po, kjo duket për ta është bërë... shumë e qartë sa është nxjerrja nga konteksti. Po. Shumë me të vërtet, ndoshta për shembull në, në periudha të caktuara, do të thonë, historike, politike, do të thonë, edhe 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 gjeografike. Do thonë, ka qenë domosdoshme edhe, edhe nuk kur gjë të keqe këtu që do thonë, mirë po me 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 besuti sikur do të thonë, leja islamin ose asa të zakonisht me Islamin e kanë. Se nuk ndëgjojmë të thon për shembull, ka disa që sa për si e faqe e kështu, ndoshta e përmendin njëra edhe krishterizmin. Sa për sportivitet, sa për sportivitet. Edhe edhe korekci politike. Edhe gjoja, gjoja, në më e kanë me islamin për arsye se uh, mirë po është një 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 ignorancë, është ignorancë totale, dhe është, në me thonë, një budalaki të thema, dhe kështu pak ma se jemi në podcast, në, në, thonë është një budalaki me, me përmenda ta kinë si fe, ti s'kif, ti, ti, ti e i lirë, zgjedhë që ka dush, do me besu, do me besu, e që është e o të mirë për përgjësine në batë e zoti, normal. E, për andaj të gjitha këto duken si një, për, mendimin tim, nuk Këta janë të thënjë të intelektuar, janë goditje të, të, ulta, janë goditje të ulta të cilat janë edhe të shumë të tejdukshme, se janë, në qëndron një një i menduar i